Dr. Anthony Fauci nuk është palur si personaliteti i vitit 2020 nga revista Time, por kjo është mënyra se si artisti Tim Okamura e portretizoi atë në vitin që goditi pandemia e koronavirusit. Në disa momente shihej se ai ishte i dëshpëruar, ndërsa Zoti Trump fliste në sfond. Ishte qesharake të shihej shprehjet e fytyrës së Dr. Faucit, po përpiqesha të kapja ndjenjen e qëndresës, intelektit dhe mendimit, prania e tij mes personaliteteve të shquara amerikane, të qenit në ballë të kësaj pandemie. American sort of personalities that have been at the forefront during this pandemic. Artisti është përqendruar edhe tek infermierët. I'm living across the street from Wyckoff Heights Medical Center, which is absolutely full of COVID patients. Jetoj përballë qendrës mjekësore Wyckoff Heights, e cila është mbushur me pacientë me COVID. Në fakt, njëri nga pacientët e parë me COVID ishte trajtuar aty, i cili për fat të keq ndroi jetë. Po shija punonjës të qendrës që dilin nga spitali, të ngarkuar nga ajo që po kalonin. Their stress. Zoti Okamura e përshtati krijimtarinë e tij me realitetin e ri, duke mësuar të pikturonte maska dhe doreza. Ai kushtoi vëmendje etiketave me emrat e mjekëve dhe infermierëve, pasi fytyrat i kishin të mbuluara me pajisje mjekësore. As people were trying to connect. Ne si njerëz duam të krijojmë lidhje me dikë, por ndihemi sikur ka një lloj pengese mes nesh dhe personit tjetër. Syt shkojnë aty ku mund të gjesh ndërveprim. Gjeni vi mund të dalohet vetëm nga sytë. Kur është në punë, ajo është e maskuar. Pas 12 orëve punë në një qendër vaksinimi, ajo thotë se vaksinat ofrojnë shpresë. It feels great because, you know, it's signaling an end to a pandemic. Është ndjenjë shkëlqyer pasi shes shenjat e fundit të një pandemie. Është mirë të shohësh që njerëzit vinë të lumtur siç jemi edhe ne që u bëjmë vaksinën. Just excited to get it, just as excited as we are to give it. Spitali NYU Langone Health uli flamujt në gjysmë shtiz për të nderuar viktimat e COVID-19. Gjatë majit, kur infermierja vi punonte me orar të zgjatur për të luftuar COVID-in, ajo hasi në vështirësi për të qetësuar pas kthimit nga puna në shtëpi. We were never taught in nursing school on how to handle a pandemic. Në shkollën e mjekësisë nuk na kanë mësuar se si të përballojmë një pandemi. Prandaj, kur ajo goditi, ishim të friksuar edhe për vete. Të gjithë kemi familje, fëmijë të vegjël, prindër të moshuar. Prandaj, përpiqeshim të mbijetonim nga dita në ditë. We were just pretty much trying to figure out how to get by day to day. Infermierja thotë se vaksinat kundër COVID janë drita në fund të tunelit, por shton se tuneli është shumë i gjatë. Përveç se në Instagram, ajo ende nuk e ka parë portretin e saj nga artisti Okamura. Kur takimet të jenë të sigurta, Zoti Okamura do t'a dhurojë këtë dhe portrete tjera si një mënyrë për të falendëruar dhe kujtuar ata që luftuan me pandeminë.